Federata Shqiptare e Futbollit prezantoi në ambient dhe shtëpisë të futbollit projektin e ri të ekipeve kombëtare të vajzave, që lidhet ngushtë me lançimin e strategjisë së futbollit të vajzave Rising Stars 2023-2026, të prezantuar nga FSHF në nëntor në vitit 2023. Federata Shqiptare e Futbollit, që pas miratimit të vitit kaluar të strategjisë Rising Stars, është duke e vendosur të gjitha përpjekjet e saj për fuqizimin e futbollit të vajzave edhe në Shqipëri. Takimi i sotshëm është fillimi, të themi, i një pune që do të shkojë ongoing edhe në muajt dhe vitet në vazhdim. Është një strategji që po diskutohet me të gjithë aktorët kryesorë të futbollit të vajzave. Ishte shumë domethënë se sot të dëgjonim jo vetëm ato që u paraqitën nga drejtoria teknike e Federatës Shqiptare të Futbollit dhe mënyrën se si ne po organizohemi për ta çuar në një nivel tjetër dhe në një standard tjetër futbollin e vajzave në Shqipëri, por të merrnim edhe inputin, pra të gjitha sugjerimet që na sollën të gjitha klubet që ishin prezent sot në këtë takim. Besoj fort që me përpjekjet e të gjithëve, jo vetëm Federatës Shqiptare të Futbollit, por edhe me përpjekjet e klubeve që tashmë e kanë ngritur, po punojnë dhe po e konsolidojnë strukturën e futbollit të vajzave në Shqipëri, të kemi një rezultat të afërt sa më të mirë. Trajneri kombëtar sa të vajzave Armir Grima u shpreh se gjatë mbledhjes u dhan mendime me vlera për zhvillimin e futbollit të vajzave. Besoj që ishte një mbledhje që ia vleti, ishte diçka kryesore sepse çdo projekt që ka federata normalisht duhet të harmonizohet me klubet dhe presidentët e klubeve që ishin sot mbledhje ishin faktor kryesor për të diskutuar problematika që ka futbolli i femrave dhe mendoj që ishte gjaja dur që u bë dhe dhan mendime me vlera që madje duhet të vlerësohen dhe duhet marrën masa edhe më të mirë për ta zhvilluar më shumë. Vlerësime për këtë nismë pati edhe nga përfaqësuesit e klubeve. Mendoj që është në kohën e durë, në momentin e durë, ky takim me presidentën, me drejtuesat kryesorë të futbollit femër, është fund sezoni dhe mendoj u evidentuan disa nga problematika që ka futbolli femër dhe strategjia për zhvillimin për të ardhmen. Mendoj që sezonin tjetër disa nga këto problematika do të zgjidhen dhe futbolli femër mendoj që në rrugën e durë për të ecur në ato nivele që kërkon federata dhe që kërkon FIFA dhe UEFA. Unë besoj në këtë ide, besoj në këtë vizion, besoj në këtë projekte dhe do të jem një partner i përkushtuar i federatës për aq sa më takon mua në drejtimin e abonis për të mbështetur zhvillimin e futbollit femrave në Shqipëri. Që me projektin që u prezantua që në fillim të sezonit për femrat, u pa ai që ishte prioriteti i FSHF-s për sa i përket përfuqizimit të rolit femrës në futboll, të gjitha pikat kyçe të ditës së sotme janë ato që janë përcjelljet e gjithë problematikave që gjithë klubet kanë për futbollin e femrave. Trajneri i ekipit kombëtar Armir Grima do të jetë koordinatori teknik i projektit të ri për ekipet kombëtare të vajzave.